I mësuar në lidhe me fjalët të ndryshueshme dhe fjalët e pandryshueshme, pra ose ndryshe që quhen klasat e fjalëve, ndërtoni kemi trajtuar dhe emrin dhe sot do flasim për kategoritë gramatikore të emrit. Në rrallë të parë, çfarë tregon emri? Emri është një fjalë ndryshueshme që tregon frymor, sende, dukuri të natyrës, nocione abstrakte e të tjerë. Para se të flasim për kategoritë gramatikore të emrit, le të kujtojmë se si i kemi emrat. Emrat i kemi konkret, janë këto emra që emërtojnë frymor, pra sende, koncepte të cilat mund edhe të numërohen, për shembull njeri, libër, shkollë, lule e të tjerë. Emrat abstrakt janë ato emra që emërtojnë nocione abstrakte si të mësuarit, frikë, gënjeshtë, liri, bukuri e të tjerë. Kemi emra përmbledhës që emërtojnë një tërsi vetash, kafshë, sendesh në formën e numrit njëjë si bota, njerëzia, djalëria, vajzëria, fëmijëria, pleqëria dhe përdoren gjithë një në njëjës. Kemi dhe emra të lëndës, janë këto emra që emërtojnë lëndë, që mund të maten, mund të peshohen, mund të ndahen, por nuk mund të numërohen, si për shembull djathë, verë, hekur, misër, e të tjerë. Cilat janë kategoritë gramatikore të emrit? Janë gjinia, numri, rasa, shuarësia, pa shuarësia, ose ndryshe, ne themi trajta. Tre gjinit e emrit janë gjinia femërore, për shembull vajza, mësuesja, klasa, gjinia mashkullore, libri, ariu, njeriu, fiku e të tjerë, gjinia asnjëse të mësuarit, të kënduarit, të zi, të verdhët e të tjerë. Për të dalluar gjinin e emrave, gjithnjë në ndihmojnë mjetet gramatikore, mjetet gjuhësore, që janë mbarisat, një dhe fjalët përcaktuese. Me fjalë përcaktuese kuptojnë mbi emrat apo për emrat që i shoqërojnë këto emra. Përveç se emrat, pra, ndohen në tre gjini, si që thame më lartë në gjinin mashkullore, femrore dhe asnjëse, kemi emrat të dy gjinishëm, ose ndryshe ne i quajmë emra ambigjen. Këto emra janë që kur nga numri njëjës kalojnë në numri shumës, ndryshojnë dhe gjini. Pra, në gjinin mashkullore, pra, janë në numri njëjës, kalojnë në gjinin femrore në numri shumës, edhe fjalët përcaktuese që ato marrin si mbi emrat dhe për emrat, kalojnë në gjinin femrore. Janë pikërisht këto emra që e bëjnë shumësin me e ose pra me ra, si pa për shembull, mësim, është gjinia mashkullore njëjës, në shumës mësime, dhe fjala përcaktuese i shtojmë një mbiemër, themi mësime të reja, jo mësime të rinj. Mal numri njëjës, male numri shumës, pra e bëri shumësin me anë të mbarisës e, ndërsa fjalë përcaktuese po i vendosin përsëri një mbiemër, i themi male të larta dhe jo male të lartë. Kemi kur e bëjnë shumësin edhe mbarisën në ra, për shembull djathë numër njëjës, në shumës djathëra, ne themi këto djathëra dhe jo këta djathëra. Në këtë rast, unë kam shtuar si fjalë përcaktuese për emrin dëftor. Vaj numër njëjës, vajra numri shumës, pra e bën shumësin me anë të mbarisës ra dhe themi këto vajra dhe jo këta vajra. Pra dhe fjalët përcaktuese kalojnë në gjinin femërore në numrin shumës. Tashmë, emrat ambigjen, pra, vetëm me anë të mbarisave e dhe ra, ndryshojnë gjinin nga numri njëjës në numrin shumës.